studimi i kombeve të bashkuara mbi lumturin botërore u kërkon qytetarëve të vlerësojnë nivelin e tyre të lumturisë dhe i rendit vendet bazuar në përgjigjet e tyre. Profesor Frank Martela studion bazat e lumturisë dhe jep leksione në Universitetin Aalto në Finland. Martela dhe kolegët përshkruajnë faktorët që ka të ngjarë të nxisin dinën finlandeze të mirëqenies, me të bien dakord edhe studimet e fundit. Lumturia e tyre mund të jetë për shkak të gjërave që nuk bëjnë. Finlandezët nuk shqetësohen ta krahasojnë veten apo të kenë gjithçka që kanë të tjerët. Ata nuk janë të dhënë pas shfaqjeve të hapura të pasurisë së tyre materiale, madje edhe njerëzit më të suksesshëm në Finland duken si gjithë të tjerët. Finlandezët duke se kanë kuptuar atë që tregojnë shumë studime psikologjike, është e pashëndetshme mania për të krahasuar me të tjerët. Nuk e neglizhojnë rëndësinë të shëtitërit rregullisht në natyrë, edhe akti thjesht i daljes nga ambientet e mbytura e rrit cilësinë e jetës së tyre. Një studim i publikuar më 5 gusht 2022 në revistën Science Advances konfirmon se ka edhe më shumë përfitime të kalimit të kohës në natyrë se sa mendoj më parë. Profesori asociuar i shkencës së qëndrueshmërisë në Universitetin e Tokios dhe bashkautori i studimit shpjegon se humori, qëndrimi, sjelljet dhe vlerat mund të ndryshojnë me njëherë ose për një kohë të shkurtër pas ndërveprimit me natyrën. Po ashtu, një studim në Tokio zbuloi se ndërveprimet me natyrën e çojnë më tej zhvillimin e marrëdhënieve njerëzore kuptimplota. Nuk e thyen rrethin e besimit të komunitetit. Finlandezët prirën që të besojnë njëri tjetrit dhe të vlerësojnë ndershmërinë. Një eksperiment i portofolit të humbur në vitin 2022 testoi ndershmërinë e qytetarëve duke hedhur 192 kuleta në 16 qytete në mbar botën. Në Helsinki 11 nga 12 kuletat ju kthyen pronarit. Njerëzit mund të rrisin besimin e komunitetit duke pyetur veten: si mund të sillem që komuniteti im të krijojë më shumë besim tek unë? Si mund të mbështes politika që ndërtohen mbi këtë besim? Ata kanë akte mirësjellje shumë të thjeshta, siç është hapja e dyerve për të huajt, apo lirimi i vendit në tren për dikë që është më moshuar apo që ka fëmijë.